Përshëndetje, miq të dashur, mirë se erdhët në emisionin Moj Gjus me Gjerin. Dhe unë sot me ju jam Rudina. Sot kemi me përgatit një jo, po dy ndoshta deri në tri lloje të bombicave. Mirë po, jo bombica klasike të cilat jemi mësuar të gjithë të shijojmë dhe të marojmë në për shtëpi tona. Është një metod pak më ndryshe që kemi me përgatit. Ne, këto paramere, i kam dy lloje të brumrave të cilat i kemi përgatitur më herët. Është velvet brumi, është me miell të gatshëm, është miell i gatshëm i pandispanjes së frutave, të cilën mund ta gjeni te Korabi Corporation, dhe e kemi dark cake apo miellin e kakaos, që është me shije të kakaos. Çka është e veçanta e këtyre llojeve të bombicave sot është se ne do të përdorim produkte të pregjellit. Krejt keni ndëgju që Pregjelli është një kompani i cila i ka produktet për akullore shumë të mira. E distributori saj, kush është pas Korabi Corporation? Ne këto lloje të produkteve nuk i përdorim vetëm në sezonën e verës. Se si ti përdorim dhe në sezonën e dimrit dhe apo sezona tjera, unë tash do t'ja u demonstroj një lloj prej tyre. E kemi të me shije të frutave të malit, është çokoladë me shije të frutave të malit e firmës Pregjell dhe e vendosim dhe e përzijem me pandisponjen e frutave deri sa të bëhet një brum homogen dhe i bashkuar në mënyrë që me mujt ne me i bërë topsat e veçër. Për pas kësaj që përja shtoj tani unë, shije së drecave me çokoladë të bardhë, ne do t'i shtojmë dhe disa krembëll me shijeve të më të shohim se cilat i kemi me shije të frutave, se i kemi disa lloje këtu. Ja, këto e kemi, fruti rosi, krëmbëll. Krëmbëll janë copa të vogla të biskotave, të cilat janë shumë të shishme dhe shumë të mira për bombicat e vogla të cilat do t'i pregatisim së bashku. Përzim masën deri sa të bashkohet komplet masa e brumit. Fillimisht po i pregatisim me brumin vjollcë dhe pastaj me brumin e kakaos. Të rimore me dorë dhe shohim apo mujmë me i realizu topsat e vegjel. Nëse jo, atëherë i shtojmë sasi ende të çokoladës me shije të frutave. Na duhet dhe pak sasi, kështu që po i vendosim. Këtë lloj ëmbëlsire ju kisha sugjeru që edhe në shtëpi ta pregatisni me dorëza, pasi që edhe është më higjienike, edhe është më lehtë për juve që ta pregatisni. Bombicat, Rafaellot, ne të gjithë i adhurojmë dhe jemi mësu që të gjithë i kemi në shtëpi tona, dhe tani brumi është i gatshëm. Në pjatën që gjithmonë na e mbushin tavolinat dhe na i zbukurojnë nga Madame Kokoja, i vendosin copozat e crumbles dhe e marim bombicën e vogël dhe i ngjesim në te. Është një shije shumë e lehtë, atëherë po i vendosim në dras këto. Është një shije shumë e lehtë dhe shumë e shishme, sidomos për kohën e kafës së paraditës. Edhe përgatitet lehtë, edhe janë shumë të shishme. Marim disa copa të krëmbëllit. Normal që pas përgatitjes duhet pa tjetër që t'i ftohim, që të jetë shija sa më e mirë. I përgatit atri me frutat dhe vazhdojmë me i përgatitjen e brumit nga kakao. Këtë do t'a përgatisim me çokoladën e bardhë. I kemi dy lloje të çokoladës së bardhë. Njëra është ganache nga Pregjelli dhe tjetra është për dekor. Kështu që unë do t'i kombinoj të dyat. Njëra është më e hollë dhe tjetra është më e trash, stabile. Ne këtu i kemi dhe crumble klasik dhe i kemi me copëza të çokoladës. Kështu që po i vendosi dhe këto në pjatë. Këto mbëlsira të vogla, po bombica të vogla, mund të pregaditen në format të ndryshme edhe për fëmijë, me kallëpa të ndryshme, të cilat mund t'i gjeni te Korabi Corporation. Unë sot për ju po i pregatis dy lloje, ndërsa
të vizitoni depon e Kruabi Corporation, ku i mbajnë edhe produktet, atëherë aty mundeni me i siguru lloj-lloj shmëri të produkteve për ëmbëlsira. Unë këtu para jush po i pregaditi vetëm nga 3 lloje, për arsye se Gjeri vazhdon me pjesën tjetër të programit, e unë pastaj vazhdoj me pregaditjen edhe e brumit të mbetur nga të dy brumrat. Për ndryshe, sa më shumë që të pregaditni shije të ndryshme, aq më e bukur do duket pjata, për shkak se do të ketë laramani të ngjyrave, edhe për synin e për shijes po flasem. Dihet që janë fantastike. Dhe jam ishte dashur, këta janë ëmbëlsira, bëmbëlsirat e vogla të rudit, të cilat i kemi pregadit me produkte të pregjellit, që mundeni me i gjetë të Kruabi Corporation. Unë po vazhdoj me i pregadit dhe këtë brumin e mbetur, dërsa ju shijeni këtë diel me emisionin Më e Gjusë me Gjerin dhe vazhdojni të pjesa tjetër emisionit. Faleminderit shumë, mirupafshim. Thank you.